nëse do mund të më thotë se cili nga ju tre destinacione. Brenda apo jashtë? Edhe brenda dhe jashtë, po të doni, po le të themi un jam që nuk për brenda Shqipërisë, por për shqiptarët. Personalisht jeta është me ngjyra, edhe turizmi është me ngjyra, edhe njerëzit duhet zgjedhin sipas shijeve gjona. Çfarë do që të zgjedhin me shku, me vizitu edhe jashtë Shqipërisë, le ta bëjnë, le të kënaqen, le ta shijojnë, po të paktën në Shqipërinë mos ta shajnë, kupton? Dakor, jepi ti tre destinacione që nuk janë dhe shumë të kushtuara. Për në Shqipëri, për shembull, Veriu do ishte pjesa e Kelmendit tani ku njerëzit do shijonin. Me thënë drejtën, edhe nuk do zhgënjeshin. Pjesa çfarë do shijonin në Kelmend? Në Kelmend mikpritjen. Ata që s'kan bajtur ndonjëherë. Mikpritjen, natyrën e bukur që i themi Zvicra, Zvicra e Shqipërisë. Edhe gatimi është i mirë. Se në zona tjera ka, po jo aq gatim sa në Kelmend. Autokton, po flasim të zonës. Pjesa e Korçës tashmë është çdo shqiptar e din. Ekonomike, të lira, tha Erla. Të lira në Korçë edhe gjen të lira. Jashtë në periferinë e Korçës gjen. Pastaj nëse do komoditet, unë sot me shku në Korçë, në Prag Festash mund të gjenë hotel me 40 euro. Dikush don lux, unë e gjej me 40 euro. Shkoj në përmet me 30.000 lekë. Po, në përmet, përmeti, do me thanë, edhe në dimër, knaqët patëm, vetëm të flasish me banorët e zonës. Se më s'ta bëjnë këshu? Nuk e merë tonë atë modestitë, mendoj që duhet të këtë të shmime shumë të lartë. Po, ja Shqipëris jam me mendimin e Fationit të Arbreshët, se kemi të paktën 26 komunë Arbreshë, a ki pasysh, edhe të shkosh atje është një mikpriti, ja, zakonisht e veçantë, pse jo me mësu edhe ca fjalë të vjetra arbërisht duke folë me ta. Austria, si që cejku Gladiola, më pëlqen shumë, dhe me thonë, se ta mam dimër. Dhe me thonë, të shkosh diku ku ka verë për ne. Jo kërë qyteti, jo Vienna, jo Salzburg. Jo, jo, qytetet tjera, ka qytetet dhe vogla, ku bojtë ski, sene. Po dhe edhe Vienna ka atmosferë dimër, dhe me thonë, para i ftohtje, dyta ato akullnarja që i kanë kriju për me rëshitë, e gjenë vetë vetën, flasim për ne që jemi Europianë dhe kemi 4 sezone. Për një që ka lindë në Saharaj, nuk e gjenë vetën, a i vitiri është atje pa borë. Po në i shkoftë këj emision ati në Saharaj. Unë them sa ma shumë Shqipë me njohë Shqipërinë një herë në fillim, ata që njohin Shqipërinë mirë, le t'japin zjarë të njohin botën, sepse është kulturë. Çdo udhtim është kulturë. Edhe shpresoj të mësojnë, jo vetëm të shkojnë me ble atje gjana luksoze, po të shkojnë të ngjojnë di histori, të mësojnë diçka nga. Të vizitojnë muze, të shkojnë në pikat kryesore. Po, jo, edhe kur e viziton muzeun, të kushtojsh vëmendje për të mësuar diçka. Jo për të bërë një selfie aty për ja. E kuptova, çfarë thoja. Flora, do më japësh edhe ti tre ditë?